është koha që ne të punojmë bashkë, të në të drejtën institucionet fetare, institucionet shtetërore, OJQ-të ndryshme, të punojmë bashkë në vendisimin, sidomos të brezave të ri që nesër do bëhen babalar, nesër do bëhen nëna, në mënyrë që të kuptojnë se cili rolet e veta dhe angazhimet në jetën familjare, në jetën martesore, në mënyrë që e para familja të jetë e bashkuar, sepse divorci nuk është një e mirë, por kur ai është i pashmangshëm, të paktën se cilit kuptoj vendin e ti dhe për të mirën e fëmijëve të ketë komunikim, të ketë një vazhdimësi në marrëveshje me njëri tjetrin. Pikërisht, sepse juve për fëmijët ishte, mbetej, po themi, subjekti kryesor edhe i statusi tuaj, që ishin dy fëmijë të cilët do të angrysnin mbrëmjen pa një nënë, dhe pa umbushur, tre fëmijë, dhe pa umbushur ende 24 orëshi dhe tre fëmijë të tjerë sot do të jenë pa nënën e tyre. Dhe fakti që vjet gishtin mbi baballarët është pjesa edhe më e rëndë akoma. Tani, këtu du t'jem pak këshu. E para punës nuk është e vërtet që në zonët periferike ka më shumë patriarkalizëm. Unë jetoj në një zonë periferike, unë vi vetë në një zonë periferike, kam jetuar edhe në qendra. Në periferin ku jetoj unë, që se duham të quem kështu Rrëshenin, Mirditën, Matin, Dibën, pjesa më e madhe e burrave janë burra zotni, që duan, respektojnë bashkëshortet e tyre, dhe duhen dhe respektojnë prej bashkëshorteve të tyre ka një reciprocitet të mrekullueshëm, ka edhe raste, kurse janë këto raste. Por dhuna, në këto raste, në pjesën më të madhe, nuk është vetëm thjesht një mizogjeni, pra një urrëtie ndaj gruas. Dhuna është shpesh si një sëmundje që kap trupin dhe shkon e godet pikën më të dobët të organit të njeriut. E atëhere, kush është pika më të dobët në shoqërinë tonë, po thuj se në të gjitha shoqërit janë gratë dhe fëmijët. Dhe kështu që e goditen ato nga dhuna. Nuk është një dhune orientuar në fakt e gjitha 100% ndaj gruas, por e gjithë si pikën më të dobët të shoqërisë. Sepse nuk duhet edhe të martirizojmë ose të themi kështu të stigmatizojmë të gjithë burrat shqiptarë. Sepse u mendoj që burrat shqiptarë dinë të jenë edhe fisnik dhe janë edhe fisnik, por fatkesisht ka ndodhur që një mendësi patriarkale që është në qendrat e Shqipërisë, sikurse në periferitë e Shqipërisë, është ende në fazën e saj aktive. Po vdes dal nga dal, por sikurse pa ta shkruar pak kohë më përpara, është një patriarkalizëm që po vdes duke dhunuar gruan, duke vrarë gruan, sepse patriarkalizmi nuk është vetëm goditje ndaj gruas, është edhe ndaj fëmijëve, është edhe ndaj një vizioni të shoqërisë, ndaj emancipimit në sensin e përgjithshëm, ndaj fëmijëve, ndaj emancipimit të fëmijëve vajzave, e vajzave të fëmijëve meshkuj, ndaj konceptit të familjes, ndaj konceptit politikës. Patriarkalizmi është shumë kompleks si fenomen, nuk është vetëm problemi i gruas. Por, në këtë rast godet gruan, pra në rastin tonë godet gruan, sepse e gjenë si targetin më vulnerabël që ka shoqëria jonë. Pra ndaj, puna jonë duhet jetë në rrëth parë ajo e mbrojtjes së gruas, në rrëth të dytë e edukimit të mashkullit i cili po rritet, sepse ai që është rritur tashmë, vetëm kur ta fusësh në burg, se është vështirë që të ndryshojë një burg që është i rritur. Kurse çështja është mashkulli adoleshent, ai që po rritet, kjo është sfida më e madhe. Vajza adoleshente, ajo që po rritet, kjo është sfida më e madhe që ne duhet të përballojmë si shoqëri në fakt.